Të dashur shqiptar, sot do të mësojmë dëmin e jashtëzakonshëm që i ka bërë gjuha arumune gjuhës shqipe dhe për këtë konkretisht do të sjell emrin krushk. Emri krushk është në fakt krushku dhe krushk është trajta e pashquar e formës së shquar krushku. Është jashtëzakonshme që gjuha shqipe ka ruajtur format e arumanishtes, edhe krushk, edhe krushku dhe këtë do ta mësojmë ne tani. Pra, forma e trajtës së pashquar në Shqip ka dal nga forma e trajtës së shquar, krushku. Për fat keq, Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk i ka ndërgjegjësuar shqiptarët për dëmin e jashtëzakonshëm që ka sjell gjuha arumune në Shqip. Akademia e Shkencave të Shqipërisë, ose më sakt, Topalli dhe Çabej, pretendojnë që fjala krushk e Shqipes ka ardhur direkt nga latinishtja. Këtë do doj edhe unë. Por faktet flasin ndryshe. Fjala krushk është në fakt një tokë fjalësh në latinisht, con socer. Fjala e latinishtes con socer është e njëjtë në fakt me të njëjtin burim si fjala e shqipes vjehër. Pra fjala vjehër e shqipes është fjalë e trashëguar, pikërisht fjalë ilire, dhe është identike me fjalën latine socer që do thot vjehër. Pra në latinisht con socer do thot me vjerin, i përbashkët, vjerë i përbashkët, për nusen dhe për dhëndrin. Pra kon do thot me në latinisht dhe soker është vjerë. Në gjuhën shqipe fjala soker mungon, pra nuk është fjale trashguar. Pra kjo fjalë nuk ka hyrë nga latinishtja, fjala vjerë është nga ilirishtja. Pra soker ose vjerë në latinisht ka dhënë, sokru në gjuhën arumune, suegru në gjuhën asturias, sogre në katalan, suesar në friulian, sogro në galician, sogre në napolitanian, sogre në ocitan, suvre në frëngjishtën e vjetër, sogro në portugalisht, sokru në romanisht, sokru në gjuhën e Sardenjës, sogiru në gjuhën e Sicilis dhe suegro në spanjisht. Suocero në italisht. Pra në qoftë se fjala vjehër, soker, do të kishte hyrë në Shqip nga latinishtja, edhe kon soker ose krushk atëherë do të ishte huazim nga latinishtja. Pra, kjo fjalë nuk ka hyrë nga latinishtja në Shqip, por ka hyrë nga arumanishtja. Tani në arumanisht është ruajtur forma kushk, që do thot krushk në Shqip, dhe kushkru, që do thot krushku në Shqip. Pra arumanishtja ka ruajtur trajten arkaike të Shqipes e vjetër, formën e pashquar krushk dhe formën e shquar krushku. Pra gjuha shqipe, moderne, trajtat e formës së shquar dhe të pashquar janë krijuar nën ndikimin e arumanishtes. Dhe këtë Akademia Shkencave të Shqipërisë nuk e di. Jo që nuk u amëson shqiptarve, po akademikët nuk e din. Tani ky është një turp shumë i madh, sepse kjo tregon se sa pak ata e njohin gjuhën arumune që flitet në Shqipëri. Pra arumunët janë shqiptar, por ata nuk janë alban. Pra arumunët jetojnë në Shqipëri. Akademia e Shkencave të Shqipërisë duhet ishte marrë me gjuhën arumune, me sqarimin e lidhjes së saj me shqipen, dhe gjuha arumune në fakt është gjuha e ushtarëve romak në perandorinë e lindjes. Ishin pikërisht këta ushtarë që u përzuan nga Konstantinopolja, nga ushtritë turke, nga shekulli 12 deri në shekullin e 14. Dhe këta arumune erdhën val në Shqipëri, dhe zaptuan tokat shqiptare, pra këta nuk janë alban, dhe gjuha e tyre e ka dërmuar gjuhën shqipe, e ka shkatruar atë. Pra, fjala latine con socer, ose më sakt vjehër i përbashkët, i nusës dhe i dhëndrit, ka dhën këto trajta, në arumanisht, kuskru dhe kusk. Në rumanisht, kuskru, në gjuhën asturias, consuegru, në gjuhën katalan, consogre, në galician, consogro, në spanjishtën e vjetër, consuegro.
Gja më e bukur është se në gjuhën rumune janë dy trajta, kuskru dhe kushkru. Pra shëndrimi i s-s në sh ka ndodhur në arumanisht fillimisht, pastaj në shqip. Pra kjo fjalë ka hyrë nga arumanishtja në shqip. Ky shëndrim i s-s në sh është shumë i rëndësishëm, sepse lidhet dhe me emrin shqiptar që do e tregoj më vonë në një film tjetër. Pra ky zhvillim fonetik i s-s në sh, emri shqiptar është i lidhur me arumanishten. Tani ky është një nga zbulimet më të dhimbshme që kam bërë deri tani, më copton zemrën, sepse tregon se sa shumë ka ndikuar arumanishtja në gjuhën shqipe. Formimi i fjalës krushk në gjuhën shqipe është një grusht dërmues goditës përfundimtar mbi teorinë e embrio morfemave të shqiptarve. Pra gjuha shqipe nuk është krijuar nga embrio morfema. Fjalët në shqip janë shkurtuar. Janë zhdukur. Kjo tregon që gjuha monosilabike e pretenduar nga etimologët shqiptar nuk ekziston. Format monosilabike janë format të shkurtuara të latinishtes dhe të ilirishtes. Pra gjuha shqipe është një gjuhë e dërmuar, e shkallmuar. Pra është një tragjedi e rëndë. Fjala krushk tregon pikërisht për tragjedinë e gjuhës shqipe, se si shkurtohen fjalët në gjuhën shqipe. Pra kjo që ka ndodhur në shqip ka ndodhur vetëm në arumanisht. Pra kjo fjalë me tre rrokje në gjuhën latine u bë dy rrokshe në gjuhën arumune, pastaj një rrokshe në arumanisht dhe në shqip. Kjo është tragjedia e popullit ton, e popullit shqiptar. Fjala krushk është dëshmitare e tragjedisë e popullit ton, se si populli ynë ka mbetur i parsimuar, komplet i izoluar në mes të Europës, dhe nuk është fakti i pushtimit osman. Ne kemi dëgjuar që gjuha shqipe u shkatrua mbas pushtimit turk dhe nuk është e vërtetë. Fillimi i formimit të fjalës shqipe krushk ka ndodhur para pushtimit turk, pra ka ndodhur midis shekullit të 12 dhe 14. Kjo tregon që gjuha shqipe ishte shkallmuar fare pikërisht nga 12 arumune në Shqipëri. Pra nuk është pushtimi turk ai që ka shkatruar gjuhën shqipe, por është pikërisht pushtimi arumun. Një pushtim për cilin nuk flet askush. Këta janë fise arumune, ish ushtar të perandorisë lindjes që erdhen si barinj në malet e Shqipërisë dhe e shkatruan gjuhën shqipe. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar kudo që jeni në botë dhe miru pafshim në filmat të tjerë shkencorë.